moto na zona do Zotri. Querido Torea, banone de banone, todos diviacos, cuspiques, diviacos, cuiare, diviacos, sapunas, diviacos, chutetaris, diviacos, se suspeiti, dotie, herari, e simples, europeana. Shpes kam qenë në mesin tuaj, kam qenë në shtëpit tuaja, në arat tuaja, kam qenë në tregun, dhe ju kam parë atje babalarët e këtyre të rinjve dhe fëmijëve, fermerët e dëshpëruar për pamundësin, për të shitur prodhimet e tyre. Kemi qenë bashkë në çdo sfidë, në çdo vështirësi. Dhe këto te dite të mbushura me dështime të kriministit dike, dështime që kanë rënduar në qepat tuaj, në buxhetet tuaja, ju kanë varfruar, ju kanë tjetërsuar me të padrejt djersën tuaj, djersën e të shmuar të femerëve të djakës, të njerëzve kultore, të kriminë të njerëve kultore të tivejnë. Por kur në parë, nuk e kam parë divjakën ka që pjot. Plot me vërës, plot me shpres, plot të vendosmëri, për ndryshim, për të marë. E di që kemi zbritur të rrugën të shesh, me zemrat plot me shpres, dhe plot me shpres duhet i kemi, dit për dit, dhe të shpres, të bindje për ndryshim, që e prek areman Shqipëris, të kthejm në votën, më të feja populore, të në shpresu, të në votuar, për partit demokratike, për programin tonë, për numri 9, keni votuar për programin që do të sjellë bujqësinë shqiptare, bujqësinë harruar, femërinë harruar, plektorinë harruar shqiptarë të 28 viteve, pranë standardeve europiane, dhe subvencione, dhe mbështetje, dhe kujdes nga jush, planin nuk është që tjetër, vetëm shpërthimi zgjidhjeve për sfidat tuaja. Hallët tuaja dhe sfidat tuaja ka qenë hallët e mija dhe të Partisë Demokratike. Zgjidhjet tona janë zgjidhje për ju. 25 gruri është dita juaj, mos haroni, ju dhe vetëm ju me votën tuaj keni në dorë ndryshimin e në te për shë shqiptarë. Pyetja pasurit e divjakës, pjesa e banorëve divjakës, do të thetë në mirëqenje për ju dhe fëmijët tuaj. Pasurit që ju a kanë tjetërsuar nga tokat e Bedatit, tek Bedeti divjakës, gjithë qka do të thep të këpronare dhe të zotin dhe mërtej qeni e ju, e në të vjeta, fund monopoljeve, fund monopoljeve, fund bandave dhe monopoljeve që i kanë marë pëmë. Ky është një nga vendet, jo i vetëmi, po një nga vendet më të përshtatshme për të thënë hapur dhe publikisht, edhe një tjetër pjesë të programit tonë dhe një zotim timin. Si shumë gjërat tjera në Shqipëri, Edi Rama dhe banda ti monopolizuan gjuhetin. Së pari e bënë që t'i abdi rrugë dhe në abizimit të vendit. Së dyti e bënë që njësoj si që kanë grabitu dhe grabizin naftën, pregjetin, tokat,
mineralet. Njësoj si që kanë monopolizuar gjithë që kanë këtë vend, të monopolizoni dhe gjëtin. Dua t'i them sot, të gjithë antarve të shoqatës kombëtare të gjëtis, se moratoriumi korruptiv i Edi Ramës për gjëtin, të kaluar! Jemi një parti, një forcë politike, një familje, njerëzish të lirë, që besojmë të kruajtja e faunës dhe e florës, të kruajtja e mjedisit, të kruajtja e specive të veçanta disa për tyre unike. Dhe do të bëjmë këtë në përputhje me standardet dhe parimet, në përputhje me metodat dhe planet europiane. Europiane! Dhe jo me monopolet, me monopolet despotike të Edi Ramës, moratorium i sotëm është monopol, ne do t'a eqim. Duke harmonizuar interesat për mbrojtjen e mjedisit të faunës dhe të florës, duke harmonizuar të interesat për cilët të parët janë të interesuar vetë gjahtarët shqiptarë, duke bërë të mundur që turizmi, jo vetëm të mos dëmtohet, po mos dëvuaj nga gjuetia e paliqme, nga miqët e pushtetarve. Dhe kështu, në çdo fush, ne do të them lirin, mundësin, do të them Shqiprin tek Zotrit e vërtet, që jeni ju, janë qëtarë të krejnë. Me zi po duroni, e di, me zi po pristi datën 25, e dëgjoj kudo, ora po vjen, dita po vjen. Shumica të jush, shumica dërmuse shqiptarve, nga votuesit për e të parë, të votuesit më të moshuar, e kanë ndarë vendjen, duan ndryshim, dhe ndryshimi, vjen duke larguar, duke larguar keqen, e duke votuar për ne, duke votuar për Partinë Demokratike, duke votuar për programin ton, duke votuar për ekipin ton, duke votuar numrin nën, Divjaka ndryshon, Divjaka fiton. Kjo fitore nuk do t'na përqaj, por do t'na bashkoj. Në radhët tona janë sot edhe socialistët e zhgënjyrër, të traktuar, të praktisur, të vjedhur, njësoj si qizë shqiptarë dhe tjerë, nga një bandë e cila kur nuk i nderoj dhe nuk e respektoj sakrificën e tyre për familje e tyre politike. Edhe socialistëve të ndeshëm shqiptarë ju them, mirë se vini në bashkimin më të madh kombëtar. Bashkimi për ndryshim, është bashkimi që çdo shqiptar të fitojë, është bashkimi me cilën Shqipëria fiton. Ndaj të fundit të se kam, ndaj atyre të cilëve, këto 8 vite ju a kanë vrarë shpresën. Dua t'ju them se ju kuptoj shumë mirë, 8 vite, kur njeriu që kishte fatet në dorë, kishte më shumë pushtet, se çdo kusht tjetër që nga koha e Mbrojtës e shkatroi besimin tuaj te politika. E bëri politikën një fjalë të pisët, por politikën e bëjnë pisët ata që e përdorin për xhepat e tyre. Politika për ndryshim është ajo që i bashkon njerëzit. Dhe pyetja që duhet i shtroni vetes është kjo: pas 8 vitesh, dështimesh, premtimesh të pambajtura, vuajtjesh, varfrimit, rritje taksash, rritje naftës, rritje energjisë, papunësie, emigracioni, tani e keqja për ju troket prap për herë të tretë në derë. A do jakë në derën? Jo! A do jakë në derën për herë të tretë e dinamës? Jo! Të shpini që e zhëtën e një në krisë që nërgoj fituaj, a do të lejoni që të vjenë të ardhën e five tuaj? Jo! E përën
pas, për ishin e 25 prill, të gjithë, numri 9, Partinë Demokratike, Divja Kapiton, Shqipëria, Kapiton, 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 Kapiton